Gjykata e posaçmenisë gjykimin për personin më të kërkuar të drejtësisë shqiptare Talo Çelën për grabitjen e 4.6 milion eurove më 9 prill të 2019-s në aeroportin e Rinasit. Personi në arrati që policia kërkon prej vitesh të arrestoj, u përfaqësua në seancë nga avokati i tij, Luan Kaloçi, i cili para togave të zeza ngriti alibin se Talo Çela ishte fizikisht i paaftë për të bërë grabitjen, pasi kishte dëmtuar gjurin gjatë një aksidenti dhe madje do të bënte edhe një ndërhyrje kirurgjikale. Avokati e sqaroi se si është vënë në kontakt me klientin e tij që prej 3 vitesh ndodhet në arrati. Jo, nuk kam asnjë kontakt me Talon. Procesi është si gjithë proceset e tjera normal. Unë përfaqësoj Talon kryesisht, sepse si kryesisht ka caktuar gjykata që sipas me nuk ka qenë. Unë them që nuk ka prova që ai të ketë qenë grabiti. Ai ka qenë për Talo Çelën ka prova që me datën 17 mars që nuk përkon me datën e vjedhjes së Rinasit, ka qenë të liqeni that. Po e kërkova Berberi sepse Berberi pretendon që ditën e ngjarjes ai ka qenë duke u qetur atje. Avokati kërkoi ballafaqim me vëllezit Klement dhe Eldi Çala dhe të pandehurin Alkond Bengazi për të faktuar sipas tij që Talo Çela nuk ka lidhje me grabitjen, kërkesë e cila do të shqyrtohet në seancën e radhës që u shty për më 7 qershor. Talo Çela ka 3 procese në gjykatën e posaçme. Ai është i dyshuar edhe për vrasjen e vëllezërve Haxhiaj në Durrës, si edhe së fundmi është akuzuar nga Nureddin Dumani si pjesë e vrasjeve dhe grupeve kriminale të goditura me operacionin Plumbi i Art. Dikur krau i djathtë Talo Çelës, i pandehur i drejtësisë Dumani, rrëfeu krimet makabre të urdhëruara nga 52 vjeçari Talo Çela, i njohur me pseudonimin Hia.